Mirëdita Fatos. Mirë se erdhët në E-klasë. Unë jam Mejlan Ameti, mësuese e klasës së parë, pra shkollës fillore Ismail Qemali, Shkup. Sot, së bashku do të flasim në lëndën e gjuhës shqipe, në njësinë mësimore, bisedë, lodra ime e preferuar. Qëllimet e orës janë: nxënësit të marrin pjesë aktive gjatë orës, të mund të parashtrojnë pyetje, të mund të përshkruajnë, të mund të shprehen rreth përjetimeve të tyre në anë të ngjarjeve, të përdorin gjuhën letrare gjatë të folurit. Të dashur nxënës, të gjithë ju keni lodra. Me anë të lodrave, ju luani lojra të ndryshme. Lodrat ose i keni të vlera, të cilat va kanë blerë prindërit tuaj, ose ju ka sjell dikush për ditëlindje. Lodrat na nevojiten që ta bëjmë lojën më interesante, të zhvillojmë imagjinatën tonë dhe të hulumtojmë botën rreth nesh. A keni ju ndonjë lodër të veçantë, të cilën e ndani prej lodrave tjera të shumta që keni? Nëse ashtu, atëherë ajo është lodra juaj e preferuar. Tani unë do t'ju tregoj përjetimet të dy nxënësve, të cilët kanë treguar se cilat janë lodrat e tyre të preferuara. Ndigjoni me kujdes. Grejsa është një vajzë e vogël, të cilës prindërit e saj i kishin blerë një kukull për ditëlindje. Përjetimin e saj ajo filloi kështu: Unë jam Grejsa. Kukulla ime quhet Masha. Ajo i ka flokët e verdha, i ka sytë e kaltërt, ka bluzën roz dhe pantolonat e kaltërta. Për çdo mëngjes, unë atë bëhem sikur e ushqej, i krej flokët, i ndroj rrobat e shumta që i kam për të dhe e mbaj afër vetes. Aq shumë e dua sa nuk mund asnjëherë ta largoj prej vetvetes. Biles, edhe natën, kur unë mbi të flej e afroj atë afër llastëkut tim, e përqafoj shumë, e shtrëngoj dhe nuk frikohem prej errësirës së natës as pak. Ditën e ditëlindjes time, unë kukullës time i vesha një fustan shumë të bukur dhe asaj i dhash pak nga ëmbëlsira ime. Kjo ishte ajo çka na tha neve Gresa, si ajo e përshkruajti kukullën e saj, lodrën e saj të preferuar. Shohim tash, bëhet fjalë për një djalosh i cili quhet Ilir. Iliri e kishte ftuar shoku i tij Fatosi që të luajnë top në oborin e shtëpisë së tij. Iliri me gjithë qejf shkoi, e pranoi ftesën e Fatosit. Ata luajtën me top llastiku. Në fillim, Iliri mendoi se ajo do t'jetë një lojë e rëndomtë, por jo, nuk ishte ashtu. Kësaj loje të rëndomtë me top llastiku ju bashkangjit edhe qeni i Fatosit, i cili ishte shumë i dashur dhe e bëri lojën të jetë edhe më interesantë. Ai hidheshte mbas topit sikur ndonjë shigjet. Por edhe lojës i erdhi fundi. Iliri duheshte të kthehet në shtëpi. Ai u kthye në shtëpi, por ishte shumë i mërzitur. Këtë gjë e vërejti motra e tij, e cila e pa se ishte Iliri i mërzitur, e pyeti për shkakun e tij dhe ai i tregoi, kështu që të nesërmen motra e Ilirit i bleu një qen, por qen pellush, sepse ata jetonin në pallat dhe aty nuk mund të mbajnë qen të gjallë. Edhe pse ishte qeni pellush, aq shumë e donte Iliri, sa që çdo ditë luante me të dhe çdo mbrëmje kur ai bëhej gati të flej, atë e vendoste në skaj të dhomës që të nesërmen qeni ta pret në po të njëjtin vend dhe ta fillojnë të luajnë ditën dhe të kenë përjetime të mira. Për detyrë shtëpie të dashur fëmijë keni, kështu, të bisedoni me shokët e klasës, ose ndoshta edhe të lagjesuaj për lodrën tuaj të preferuar. Përshkruajeni atë
dhe do të mësoni se çfarë lodra të preferuara pas kanë shokët tuaj. Kur të ktheheni në shtëpi, merreni një me fletë të bardhë, vizatojeni dhe ngjyroseni lodrën tuaj të preferuar. Mandej, vizatimin e vendosni në mur që ta sheh lodra juaj se sa e rëndësishme është ajo për ju. Materiali nevojshëm që duhet ta keni për punë është vetëm një fletë e bardhë edhe ngjyra të drurit ose pastele. Në prifte mbara.